Përshëndetje meq të kanalit Alba Story. Kisha kohë që njihesha me shefin e tem burri. Disa herë kisha rastisur të takoja. Dhe në prani të burri tem, shikimet e ti ishen shumë tërheqëse. Por unë nuk i japja rëndësi. Mirë po, nuk shkoj gjithmonë ashtu. Një dit në një drejt të organizuar nga kompania, për të gjithë punonjësit, ishte i ftuar dhe em burr, bashk me mua. Unë dhe burri em ishim në të njëjtën tavolinë me pronarin e kompanisë. Atë dit në fakt isha veshur bukur, sa veshja ime i ra në sy edhe tem burri, i cili disa herë edhe më komplimentoi. Sepse, edhe pse jam 20 vjeqe, për fatin tem të mirë, gjenetikisht kam trasheguar një tro perfekt, nga nëna dhe tezja ime, e që të dyja janë të bukura. Dhe on, isha ajo që bia shumë në sy, për trupin tem. Shumë herë më ka rastisur në rrugë të më shikojnë edhe djemë të ri. Madje, por kur, nuk u kam kushtuar rëndësi shikimeve të tyre. Shefi i burrit tem ishte rreth të 5 vjetave, i pispillosur mirë dhe kishte një shikim mjaft tërheqës. Gjatë gjithë kohës, s'ka zgjati dreka e përbashkët nuk mi hoqi sy. Mua fillojt më pëlqente, aqsa edhe on pa fije turpi e shikoja drejt në sy. Dhe disa herë me këmbë më prekte në tavolin dhe nuk dija se të reagoja, sidomos kur të gjithë më shikonin për pamjen time të bukur. Në një moment, të sksa tregonte një ngjarje më shkeli syrin. Në qast i them tim burri se kam nevoj të shkaj t'i pastroj qafan. Pasi më vente, mundem. Ai nuk hezitoi dhe ma bëri me kok të ngrihem. Por on, me që isha për herë të parë në atë restorant, vërtet nuk e dija se ku ndodhej banja. E shefi, kur më pasi nuk po di të orientohem, bëri me dorë në drejtem. Me shumë, që të ma bëj me dije, se dhe aje pas pak do të vire mua të. Kur hyra brenda, por se pas meje erdhe, diçka si hije. Dhe kur theva kokën pas, ishte aje, shefi i burrit tem. Në qast të them të drejtën u hutova, dhe zemra ime filloi më rrete shpejt. Aqësa e di se fërë të skuqa në fytyrë. Kur hyri blenda, nuk mbaj mend të ke folur ndonjë fjalë, por e di se ma mbylli gojen me dorë. Pastaj e hoqi atë dhe me shpejtësi të papërshkruar, më futi me buzët e ti plot lëngë. Dhe teksa më pothe me pasion, duart i shkuan të këmbët e mia. Më ngriti fustanin duke me lëvatuar të gjithë trupin. E pa e zgjatur shumë, me një shpejtësi mi largoj të mrenshmet, nxori shkopin dhe më hipi mbi lavabar. Më futi shkopin me shpejtësi 5-6 herë, dhe u vesh e iku si rufeja, doli, me siguri që të mos lënte dyshime të këtë praneshmet, konkretisht të burri em. Unë beta atje, dhe as nuk dilja jashtë, as nuk e mbëllja derën. Beta e habitur, sepse kur nuk më kishtë ndodhur një gjë e tijë. Veç mas tash, kur isha grua e martuar. Një dit tjetër, teksa isha në një market të madhë, teksa hyja vetëm në ashensor, ai më kishte parë. Dhe teksa dera e ashensorit filloi të mbyllej,
Ndërkëm burri e ndale, pasi hyri brenda e prej kukullën për katin më të lartë, me qëllim që të kishim kohë bashkë. Edhe në ashensor, si edhe herën e më pashme, më futi. Më pas ndali ashensorin prap, më ngriti fustanin, më ktheu mbrapa dhe nxori shkopin e tij. Pa lagur fare, filloi ta fos me shpejtësi, disa herë, dhe e hoqi. Dhe në përdhëmb i dalën fjalët, po vloj për ty. Kur arretëm, në katin më të lartë, më luti të delnim nga ashensori dhe të pinim kafe bashkë në terrasën e marketit, ku shihej një pjesë e madhe e Prishtinës. Dhe fjalë pas fjale e shikim pas shikimi, e kaluam bashkë një orë të plotë. Kur u ktheva në shtëpi, nuk gjeja rehati në shpirt. Ani pse vajza ime ishte e rritur. Mundohej, më shtente të bisedoja me të. E të mërshme, mendoja me vete. Jam nën e një vajze dhe merem me aventura të tila. Si të jem e re, gati, sa nuk fola me zë. Pas dy muajsh i mbur duhej të shkante një javë në Rugov, me të ëmën e ti. Me që si pas mjekve, ajo kishte nevoj për ajer të pastaj. Një mbrëmje isha në shtëpe veta, me që vajza ime atë natë ndodhej në një ditëlindje të shoqes së saj, dhe deri vonë nuk do të kthehej. Dhe teksa e shikoja serialin turk Moll e Ndaluar, nga dera vije një trokitje e lehtë. Nga syri magjik, shose jashtë ishte ai, shtanga, isha e vetme në shtëpi. Ja hapja derën apo jo, dhe pa u hamendur gjatë e hapa. Më ka marrë malli për ty më tha pa e zgjatur shumë, e që si çdo herë më puthi me një ndjenjë të papërshkruar. Tek sa e mbylla derën, desha t'i them, të më lë të qetë. Por nuk munda t'i rezistoj dartë, më shtrëngoj për beli dhe më ofroj për trupin e ti. Sonte, je imja, sepse burri tënd i kam dhën leje të shkoj në Rugov, më tha, duke më shtrënguar edhe më shumë për trupit të ti. Pastaj më shtrio në shtrat, duke mi hequ rrobat një nga një, më mirë, se që i heqja vetë kur kam nevoj. Jam dashuruar keq në të, por për hir të vajzës, por edhe të respektit që ka i mshoq për mua, nuk mund të ndahem prej familjes, sidomos vajzës sime. Nuk mund t'ja këtej shpinën, asese, qoftë edhe nëse vuaj gjithjetën. Për të ndjekur histori që do të postohen në vazhdem, bëjeni kanalin subscribe.